Të dërëmi, sëra më aleku, mirë se shihemi edhe sot në vimin e ciklit të emisioneve rëfime profetike. Në fakt, sot do të flasim për një rëfimi cili është sa rëfim profetik, po aqë dhe kuranor. Zotë i përmend të mënyrë eksplicite dhe të drejt për drejt këtë ngjarje. Ngjarje cila ka shumë mesazhe brenda dhe shumë dobi. Është ngjarja e mësuesit të Musait, alayhiselam, e Hidrit. Ai ndoqi për pak kohë, mori disa mësime, mirë po këto mësime i vlejtën jo vetëm atij, përse të gjithë besimtarëve. Kush është Hidri, kush është ngjarja e tij, cilat janë po themi mësimet e tij, do t'i mësojmë nga hoxha nderuar Ahmed Kalaja. Assalamu alaikum, mirë se shihni. Aleikum salam wa rahmatullah. Është interesant se këtë hadith e transmeton një sahabi nga një sahabi. Abdullah ibn Abbas tregon se Ubay ibn Ka'b ka thënë, i dërguar i Allahut sallallahu alaihi wasallam, një ditë na tha: Musai alaihi salatu wasalam po mbante fjalim në mesin e Beni Israilve. Dhe dikush e pyeti, o profet i Zotit, o pejgamber i Zotit, a ka më të ditur se ti, ose kush është më i ditur? Se zakonisht profetët konsiderohen dhe njerëzit më të ditur. Absolutisht. Tha Musa a.s., unë jam më i ditur. Në atë moment, Zotit i shpalli Musajt dhe i tha, o Musa, ti u përgjigje për diçka që nuk të takonë, sepse ti nuk ke një urim mbi gjithë botën. Kështu që do të çoj tek një rob i im, i zgjedhur im, që i kam dhënë dituri për disa gjëra që ti nuk ke dituri. Dërzohet Musa a.s. dhe i thotë, o Zoti im, cila do të jetë shenja që ta di se kam arritur në atë vend ku duhet. I thotë, do të marrësh ushqimin me vete dhe pjesë e këtij ushqimi do të jetë një peshk i gatuar. Dhe kur do të uleni për të pushuar në filan vend ku bashkohen dy detrat, atëherë peshku do të ngjallet edhe do të marrë rrugën dhe do të shkojë për në det. Merë nxënësin e tij, i cili më vonë do të ishte ai profet, Josha ibn Nunin, edhe nisën për vendin ku i kishte thënë Zoti se atje do të takohet me një njeri që është i zgjedhur i Zotit, i dashur i Zotit, i afërm i Zotit, po dhe që ka dituri që Musa nuk e ka dituri. Atë shkon Musa alayhisalam derisa arrin në atë vendin ku quhej vendi ku bashkohen dy detrat. Në atë moment ulën pak, pushojnë dhe peshku rrëshqet dhe shkon në det. Mirë po, as Musa alayhisalam dhe as Jusha ibn Nun nuk e vunë në re ose nuk i shpëtoi ky detaj. Më vonë ulën diku tjetër sepse gjetën një vend më të përshtatshëm dhe i thot Musa, i thot Jushas, thot shtrojmë drekën që të ushqehemi. Dhe ku ulën për të ngrënë drekën, po peshku thot mos harrova, i thot Jusha ibn Nun, thot se peshku thot shkoi në det dhe unë madje thot u mahnita, u habita dhe harrova të them. I thot Musa alayhiselam, a e man më në vendin ku rrëshqiti peshku, pra unë gjallë dhe shkoi në det, domethënë. Tha po e mbajmë në vendin dhe shkuan të kënjëti vend. Aty po i priste një njëri dhe ky është Hidri, ose Hidr në gjuhën arabe, ose Hizri, më shumë që përdohet në gjuhën në pjesën e Turqisë dhe në pjesën e Balkanit, Hizri. Dhe Musa a.s. mbasi përshëndetet me të i tha tekstualisht, ty Zotit ka dhënë dituri që unë nuk i kam, ashtu se që më ka dhënë mua Zotit, disa dituri që ti nuk i ke. Mirë po unë jam urdhëruar nga Zotit, që të ri me ty dhe të mësoj. Mësoj për te. I thot Hidri, ose Hizri, i thot, unë jam dakord, po kam frikë se natyren tënde ti nuk ke durim. I thot Musa a.s., inshallah, me shprej Zotit, me kismet Zotit, unë do t'jem shumë i durushëm, dhe do të mundohem të arruaj durimin tim deri në fund. Nisen, dhe në momentin që nisën u thënë edhe pak edhe arrin në breg të detit, pasi ishin afër detit. Derisa vinin anijet nuk i merrnin, derisa një anije në fund fare i mori, edhe hipën në anije. Në momentin që ecën, do të thonë u larguan shumë nga bregu i detit, Hizri
mori një spatë dhe filloi të çëmton të anijen. Thjesht i priste disa gjëra. Njerëzit nuk flisnin, sepse e shihnin që ky njeri ishte njeri, si themi, njeri me peshë, pra duke që ishte njeri mirë dhe i zgjedhur, edhe askush se kundështori dhe askush nuk i tha gjë, përveç një personi. Ky ishte nxënësi i tij më i ri, Musaj, alayhi salatu wassalam. I tha, pse e prish anijen, i tha, ose pse e qëmton, saj nuk po e prish anijen, po thjesht po e prish disa pjesë shumë nga lartë. I tha, këta na bën nderë dhe na bën mirë, dhe ti kështu a këthen të mirën, kjo nuk është normale, kjo që po bën ti. Dhe ai nuk i tha asgjë, i tha, unë ta qysh në fillim, thash se ti je i padurushëm. I tha Musaj, mas ju kujtua, tha më fali, se një pak që nuk do më fali, tha se unë, ta një tutje, tha, do t'jem shumë i durushëm. Deri sa zbritën në anën tjetër, në bregun tjetër, dhe në momentin që zbresin, shohi një turmë fëmish që po loznit. Dhe duke ecur, Hidri ose Hizri i gjuan njërit prej fëmijëve dhe ai mbetet i vdekur në moment. Musa a.s. nuk duroi dot më dhe i tha, me çfarë të drejtë e vret një fëmijë të pafajshëm? Kush ta ka dhënë drejtën? Kush je ti? Ai e pa kështu dhe i tha, isha i sigurt që ti nuk do të kesh durim. Pavarësisht se je urdhëruar të ndjekësh. Prapë haroi Musaj, Musaj pak ishte bërë që duhet dojnë. Që edhe këtë herë, dhe më thëmë, nuk veproj ashtu si shduhet, i tha, kjo le tjetë hera e fundit, i tha, unë më nuk do të pysë për asgjë, sepse unë duhet ndjek deri në fund të udhëtimit. I tha, ndërkohë që po ecnin, ndaluan tek një, le të themi, fshat ose qytet, a nuk e di. Zonë e banuar. Edhe në çdo shtëpi që trokisnin, nuk i jepnin ushqim. Madje edhe i përzun, dhe kur dolën në fund, gjetën një shtëpi, një kacolle, le të themi, e cila ishte rrethuar me një avlli. Edhe avllia po shembej. I thot Hidri, Musajt a.s. prit pak, i thot, të ndërtojmë këtë murin. I thot Musajt a.s. Po këta thot, nuk në dhanë, ushqim, nuk në pritën, nuk në përcolën. Ti tani shkon dhe të ndërtosh murin? Mirë, i tha mirë. E ndërtoj murin bashkë me Musajn a.s. dhe i tha, kjo është ngjarja e fundit dhe kjo është momenti i fundit që ne mund t'jemi të shoqëruar bashkë. Atëherë tha, po të njoftoj se çfarë ka ndodhur faktikisht. Anijen që e qëmtova në fillim, kishte anije pirate të cilat kushinin anije që ishin të paprekura ose anije të reja, i mernin peng. Kur ishinin anije si të vjetra, si të prishura, i linin. Po ishin fokarej, kanë dalë për bukën e vojës, kur i tha. Piratë të mshirëshëm. Nësa për rastin e fëmijës, i tha, Zoti e shkruajti që matë goditja i fëmijë të vdes, sepse Allahu e dinte shumë mirë që nëse këto ky fëmijë do të rritej, do të ishte sebeb që prindrit t'i largon nga feja dhe besimi. Tha e treta, thot, a i muri avlija që ne ngritëm, ishte pron e dy fëmijëve jetim. Babai i tyre ka qenë njëri i devotshëm dhe i përkushtuar, Saleh. E ka mbledhur kursimet e jetës, i ka futur një tenesje dhe i ka fut në themelin e avlis. Nëse ne nuk do të ndërtonin murin, do të vinin lagja, të ndërtonin murin e dy jetimve dhe do të gjenin thesarin. Dërsa kështu murin ne e ndërtuam, edhe kur të rritën fëmit, murin do të shembëtësërish dhe ata do të duke gërmuar do të gjenin edhe thesarin që ka fshehur baba i tyre në themel. Këtu tha, mbaroj gjithë shka mes meje dhe teje, Zotit ta bëft në barë, i tha Zotit ta bëft në barë, dhe undan njëri me tjetër, dhe këthe e cërish Musaj a.s. në bas këti mësimi që i dha Zotit, mas kësaj edukate, që Zotit ma deshe ta edukoj në raportet e njëriut me Zotin, dhe si njëriu, edhe pse ka diturit madhe, nuk duhet të dalë jashtë kompetencave ti. Normalisht, kur bëhet fjalë për profetët, normalisht profetët kanë një status të veçantë, pra nuk lejohet që të japin. Veprimet e tyre janë të inspiruar nga Zoti, nuk janë veprime. Po, edhe domethënë pejgamberët, si rasti i Musajt alayhis salam, kur i bën pyetje të tilla, duhet që të presin një inspirim nga Zoti, se ta
kush është më i ditur në tokë, ose a ka më të ditur se ti? Tha, jo, nuk ka më të ditur se unë. Allahu e din më së miri, të e sa të vish palli, ose të presim se çfarë do të thotë Zoti. Dhe ashtu ndodhi që në mesin e njerëzve ishte dikush që ishte më një i më të ditur se Musa në çështje të caktuara, sepse tani ne edhe do të kemi parasysh diçka. Musa alayhis salam në Islam konsiderohet min ulul azm. Ulul azm profetët më të zgjedhur të Zotit, që janë Nuhu alayhis salam, Ibrahim alayhis salam, Musa alayhis salam, Isa alayhis salam dhe profeti sallallahu alayhis salam. Kështu që nuk mund të ketë profet apo pejgamber që mund të barazohet me këto profet. Thjesht në situata të caktuara dhe në rrethana të caktuara dikush më është më i dalluar apo më i veçantë. Për këtë arsye dhe Zoti i Madh i tha, ka ai disa dituri ose ka ai njohuri që ti nuk i ke, nuk ta është më i ditur se ti. Edhe Musa alayhis salam kur takoi atë i tha, ti ke dituri që unë nuk i kam dhe unë kam dituri që ti nuk i ke. Unë kam ardhur për të mësuar prej teje ose për të edukuar prej teje. Dije dhe njohuri. Shumë interesant fakti se kjo ngjarje përmendet në Kur'an, siç e tha edhe ju, dhe ku në surën El-Kehf. Dhe në surën El-Kehf ne dim shumë mirë ka edhe ngjarje të tjera interesante. Po ajo që është shumë interesante është se sura El-Kehf duhet të lexuar çdo xhuma nga besimtarët. Kjo sure duhet të lexuar çdo xhuma nga besimtarët, dhe besimtarët musliman çdo xhuma lexojnë historinë e Musait dhe Hidrit. Këtë që e përmendëm ne si hadith, faktikisht e gjejmë të njëjtën pothuajse, ndoshta pak më të mbledhur në Kur'an. Të njëjtën ngjarje, mënyrën se ku do të takohen, vendin se ku do të takoheshin, çfarë bëri me anijen, çfarë bëri me fëmijën dhe çfarë bëri me murin, të gjitha këto gjejmë në Kur'an. Dhe unë mendoj se, do të thonë, sikur muslimanët kanë nevojë vazhdimisht kujtohen për rëndësinë e diturisë dhe kërkimit të diturisë dhe kujdesin e të folurit pa qenë i sigurt dhe pa qenë i ditur. Do të thonë, njeriu ka nevojë të edukohet vazhdimisht, njeriu ka nevojë të mësojë vazhdimisht, njeriu ka nevojë që të edukohet me nuk e di. Sepse thuash nuk e di është kundër egos, është kundër natyrës njerëzore. Njeriu në përgjithësi natyrën e tij do të thotë nuk e pranon që si ka ditur, sikur i di të gjitha, e ka shumë vështirë të thotë nuk di. Ajo që është shumë interesante, prapë do të thonë nga që përmendet kjo ngjarje në Kur'an është fakti që jo gjithmonë gjërat e vlerësohen ashtu siç duken. Të treja këto veprimet e Hidrit ishin ose Hidrit ishin problematike dhe Musa alayhis salam në konceptin normal, ligjor, islam, fetar, logjik, burrnor kishte drejt. Reagoi natyrshëm, natyrshëm. Nuk pra, mund të heshtë të përballin situatën. Reagimi i Musa alayhis salam ishte një reagim shumë i drejtë dhe shumë i saktë. Tot. Dikush të bën nder, ti nuk bën, ti e kthesh nderin me qeder. Ti s'ke drejt vrasësh askënd, e jo më një fëmijë pa fajshëm. Tani logjika është që kur njerëzit të përbuzin, nuk të respektojnë, të refuzojnë, ti lesh. Të shohësh një mosit tjetër. Jo të bësh nder, si me thënë. Dhe me thënë, nuk është se kishtë në gjithë çuditshme në reagimin e Musait alayhis salam. Reagimi Musait ishte krejtësisht njerëzor dhe ishte krejtësisht i natyrshëm. Mirë po, Zoti i Madh deshi të tregoj Musait alayhis salam dhe të na tregoj neve se jo gjithmonë gjërat në urtësitë e Zotit funksionojnë ashtu siç duhet. Dhe se, domethënë, shëriati i Musait alayhis salam dhe shëriati i Hidrit dhe të dy ishin pejgamber të Zotit dhe të dy kishin inspirim nga Zoti dhe se Zoti i Madh dikujt mund t'i zbulojë diçka që nuk e ka zbuluar dikujt tjetër. Pra, mbi çdo të ditur ka një më të ditur, thotë. Për këtë arsye themi ne, çdo pejgamber ka pas atë veçorinë e tij dalluese dhe specifike. Për shembull, le të themi, Jusufi alayhis salam ka qenë shumë i pashëm. Isa alayhis salam ka qenë një kohë kur zhvilloi shumë mjekësia. Musa alayhis salam ka jetuar një kohë ku kishte shumë magji dhe ai përballoi magjin. Pejgamberi alayhis salam ka jetuar një kohë ku aurataria dhe e folura mirë, vjershat, poezit ishin më zhvilluar dhe Zoti i dha Kur'anin. Kështu që gjithë secili ka fushën e vet me të cilën ndallot dhe ne duhet pranojmë si më thën specialitetin ose duhet pranojmë si më thën veçoritë e tjerëve. Pra, okay, ti mund të jesh një horë shumë i mirë, por nuk do të thotë se je doktor shumë i mirë. Ti mund të jesh një politikan shumë i mirë, por nuk do të thotë se je hoxhë dhe duhet të japësh fetva. Kështu që gjithë secili duhet të mbajë specializimin e tij. Pra, feja në orienton drejt specializimit. Dhe gjithë secili ti mbaj specializimin e tij. Dhe shkëmbimit pasaj dhe shkëmbimit të njohurive dhe po themi informacioneve dhe dijeve, të cilat pasje nuk arrin atë pikën që u plotësua, tash gjithmonë ka nevojë për. Po foka kulli dhe ai binalim, çdo të ditur ka një ditë. Ndërkohë
Historia e Hidrit, disa spekulojnë dhe thotë se a ishtë akoma gjallë, se ka pasi takim mes ti dhe profetit e selam, për ti qartësuar dhe këto aspekte. A ishte i njeri cili ndroj jetë si gjithë njerëz të tjera, po kishte po themi hapsirë të tjera. Për këtë dileme ka thënë Zoti në Kur'an, ka thënë Zoti, o ma gja'alna li besherin min qablikel khuld, askush për para teje nuk ka jetuar për gjithmonë. Pra nuk ka njëri për para Muhammed a.s. që të ketë jetuar përjetësisht, si me thënë. Kështë që i bje që këtë jetë jashtë regullit kuranor, e para, e dyta, nëse Hidri ose Hizri do të kishte takuar pejgamberin alayhiselam, do të ishte e faktuar një gjë e tillë. Ne kemi gjithë jetën e pejgamberit alayhiselam të faktuar, të transmetuar. Nuk ka një transmetim i hadithit që profeti. Nuk ka një transmetim që të jenë takuar, sepse po të ishin takuar, atëherë do të ishte prej sahabëve, pa do të ishim dhe prej sahabëve Hidri, sepse në momentin që ka taku pejgamberin alayhiselam është do të ishte prej sahabëve. Ndërsa ideja që ai është akoma gjallë dhe ai, si më thonë, shfaqet apo prezantohet tek njerëz të caktuar në vende të caktuara, në rrethana të caktuara, të gjitha këto janë gojdhëna, legjenda, prralla, le të themi, të cilat me të cilat mashtrohen, le të themi, masat apo njerëz për interesa të caktuara i përdorin në mënyrë që të mashtrojnë popullin dhe masat. Se histori pastaj duke ndoshta duke dhënë vetes në një pozicion diku aty në ngjarje, sepse sikur kam takuar Hizrin dhe ai më tha bëj kështu, më ka treguar Hizrin një dua, ose më tha Hizri këtu duhet ndërtojmë një gjë me fjalë. Apo me sendrave apo gjëra të natyrës. Ndërkohë për të kthyer mesazheve të kësaj ngjarje hoç. Ju that që gjërat jo nuk janë ashtu siç duken zakonisht. Dhe ne na ndodh shpesh që të pikëllohemi për disa situata, ashtu siç atyre ju dëmtua anija, ose na ndodh që të na dëmtohet makina apo diçka e ngjashme. Dhe normalisht mërzitim dhe pikëllohemi. Mirpo mbas këtyre mund të ketë urtësi dhe dobit për ne. A do thotë që çdo ngjarje duhet ta presim me durim, me shpresë, me mendim të mirë, nëse mund të themi kështu? Është vërtet, domethënë njeriu në jetë ndodhin disa gjëra që ne i quajmë në gjuhën tonë fatkeqësi. Mirpo faktikisht në analizë të thellë, ata mund të jenë fatmirësi. Sa herë ka ndodhur, për shembull, mund të jetë pishur makina ose mund të kemi pasur, domethënë, një smundje apo diçka tjetër, dhe kemi kuptuar që nuk kanë plotësuar duat. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Sa herë kemi bërë duat dhe nuk kanë plotësuar duat tona, ose ka ndodhur e kundërta asaj që ne jemi lutur. Mirë, po më vonë kemi kuptuar, mas 10 vitesh, mas 20 vitesh, kemi kuptuar se ajo dëshia që nuk realizua dhe jeta mori kret kahje tjetër, bëri që unë të arri këtu ku jam sot. Sa zgjedhjet gabuara kemi bërë ne në jetë që nuk ne ka plotësu Zoti ato dëshira dhe ne jemi këtu ku jemi sot. Në më thënë, njëri ju duhet i presi sprovat që i vinë prej Zotit me sabër, me durim. Pse? Sepse vetëm Zoti e dinë se çfarë ka fshehur mbas sprovave që na vinë mbas, le të themi, këtyre fatkeqësive që na vinë. Për këtë arsye tha Zoti në Kur'an që kur njeriu i ndodh një fatkeqësi dhe ai thotë të Zotit jemi, te Zoti do kthehemi, Allahu xhelaluhu do t'ia kompensoj me mëshirë, Allahu do t'ia kompensoj me bekim. Pra Zoti do t'ia japi këtu në këtë botë, siç ndodhi për shembull në rastin e Ummu Selemes, thotë kur vdiq burri i Abu Seleme, para se të vdiste më pati thënë që pejgamberi Islam ka thënë, nëse dikujt i ndodh një fatkeqësi dhe thotë inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Zotit jemi, të Zotit do kthehemi. O Allah, më kompenso këtë fatkeqësi me diçka më të mirë që ti e din se mund të jetë më e mirë se kjo që ka ndodhur. Thotë Ummu Seleme, kur vdiqe Abu Seleme, thotë e thash këtë duan edhe me vete thosha po çfarë mirë mund të bëj pas kësaj. Çfarë ket në botë që e zën vendin e Abu Selemes. Mas disa ditësh, mas disa muajsh, më fal, dorën e Ummu Selemes e kërkon profeti alayhisalatu wassalam. Dhe Ummu Seleme, nga një sahabie e thjesht, mori titullin nëna e besimtarëve. Kështu që njeriu duhet të presi sprovat që vijnë me durim, sepse ndoshta nuk është momenti që ne të zbulojmë urtësinë e Zotit, po ndoshta Zoti më vonë na zbulon se kush ka qenë, se cila ka qenë urtësia e tij në këtë zgjedhje që ai bëri për ne. Si më thon, zgjedhja e Zotit është më e mirë sa zgjedhja e robit. Për këtë arsye kam thonë, sikur njeriu të kishte në dorë të shkruante fatin e tij, nuk do të shkrunte si fat të tijin, vetëm se këtë fat që me cilin ai po jetë sot në këtë botë. O që bëmi shkutje të shkurtër dhe vijojmë sërish me mësime dhe topit e ngjarjeve në pjesën e dytë. Dora miq, shihemi pas pak në pjesën e dytë.
Të ndërruar shikues, rikthehemi sërish në studio në pjesën e dytë të këtij emisioni ku po flasim pikërisht për mësimet e topit që nxjerrim nga historia mes Hidrit dhe Musait alayhis salam. Hoxh, ndodh shpesh që njerëzit natyrshëm të mërziten kur i ndron jetë jo vetëm bashkëshortit siç thatë për Ummu Seleme, po dhimbja më e madhe është kur ndron jetë fëmia. Dhe tek ngjarja e Hidrit kishim një episod tillë ku ndron jetë një fëmijë. Mirpo në të kishte urtësi, kishte dobi. A mund të shpresojmë se edhe tek fatkeqësitë që mund të ndodhin dikujt kur ndron jetë fëmia ka dobi dhe ka urtësi për të? Unë mendoj që njeriu prej sprovave më të mëdha që kalon në jetën e kësaj bote është që të shohë fëmijën përpara vetes tij. Po njëkohësisht kjo është një prej, le të themi, mirësive më të mëdha që Zoti i jep njeriu në këtë botë. Një ditë pejgamberi alayhis salam tha: "A e dini se kush është ai që shkon bosh tek Zoti i tij?" Tha në pejgamberi i Zotit: "Kush është ai që shkon bosh tek Zoti i tij? Bosh tek Zoti i tij." Tha ai njeri që ikën nga kjo botë pa çuar një fëmijë përpara tij. Ai njeri që ikën nga kjo botë pa çuar një fëmijë përpara tij. Është vërtet që dhimbja e fëmisë nuk ka si dhimbja e fëmisë. Pejgamberi alayhis salam kur ka varrosur fëmijët e tij ka qartë. Madje sahabët janë habitur, thon pejgamberi i Zotit, po edhe ti pejgamber atë qa. Tha pejgamberi sa po kjo është mëshira e Zotit. Tani zemra pikllohet, syni loton. Mirë po ne me fjalët tonë nuk themi vetëm sa të që e kënaqë Zotin. Pra nëse pejgamberi i Zotit alayhis salam ka qartë, ai që na tha se është bosh ai njeriu që largohet nga kjo botë pa ikë dikush përpara tij për fëmijët e tij. Pra ne vetëm që mërziten po vetëm kjo urojmë diçka tillë marrëshit. Absolutisht. Po nëse ndodh në të ka. Mirë po, nëse ndodh, duhet t'rregohemi durueshëm. Për këtë arsye, tregohet në hadithin e njohur, thotë kur dikujt i vdes fëmia, Zoti i thotë me lajkeve, a ja mort shpirtin fëmijës e robit tim? Thonë me lajket, po, Zot, si që në theti, tha, qëfar tha robi im, kur e mori vesh lajmin? Me lajket, thanë, tha, elhamdurillah, dhe të Zotit jemi, të Zotit do këthejmi. Fjala e parë që ka thënë, tha Zotit gjithësis, unë e di dhimbje në robit tim. Ndërtojni një shtëpi në xhenet robit tim, dhe veja një emrin shtëpia e falëndërimit ndaj Zotit. Gjëja tjetër që ne duhet kuptojmë, se fëmia, kur vdes, faktikisht, kush është më i mëshirshëm dhe më i dhimbshëm për fëmijën, Zoti apo njeriu vetë? Unë them se është Zoti më i dhimbshëm dhe më i mëshirshëm. Dhe nëse ne për shembull do ta kishim kujdesin ton fëmijën, ti je i sigurt se siç kujdeset Zoti për të, ne nuk kujdesemi kurrë. Dhe fëmia kur ndron një jetë, ai shkon më njëherë në xhenet. Nën kujdestarin e Ibrahimit alayhisalatu selam. Pra, është qartë që dhimbja është e madhe. Pikëllimi është i madh. Mirë, po kur mendojmë se ka shkuar në një vend që është shumë i sigurt se sa dynjaja, atë s'do të ketë mas mundje, as dhimbje, as grip, as çarje dore, as rrezim, atje do të jetë i sigurt. Kush po kujdeset për të? Ibrahimi alayhisalatu selam. Ka thënë pejgamberi alayhisalam, në xhenet atë natë pash një burr të madh, me thinja të bardha dhe për rreth tij kishte shumë fëmijë. E pyta Xhibrilin alayhiselam dhe i thash, kush është ky burrë dhe janë këta fëmijë? Tha, ky është Ibrahimi alayhiselam dhe këta fëmijët janë fëmijët e vegjël që vdesin. Është një lloj kiameti, ditën e kiametit, kur të ringjallemi të gjithë përpara Zotit, do të ringjallen edhe këta fëmijët. Më pak këta fëmijët janë në një botë krejt ndryshe nga bota e njerëzve të tjerë. Dhe gjëja e parë që do të fillojë gjyqi, do të thotë Zoti gjithësisë, fëmijët të nisen për xhenet. Fëmijët nisen për xhenet. Dhe fëmijët që kapën me prindrit e tyre, dhe i thonë Zotit, jo, Zot, nuk shkojmë pa prindrit tanë. Aq shumë, thotë, i lutën Zotit fëmijët ditën e kiametit, sa që Zotit do t'i thotë, merrni prindrit tuaj dhe shkoni në xhenet. Kështu që kur mendojmë se ç'ndodh në fjalën botën tjetër, duhet kuptojmë se dhimbja, nuk po themi për dhimbjen as për pikëllimin, po duhet kuptojmë se ata janë më mirë se sa mund kujdeseshemi ne në këtë botë. Shpërblimi i madh dhe mirësia e madhe ditën e kiametit se do t'i marrin për xhenet. Edhe këtu futen dhe fëmijët e abortuar. Ka një hadith që thotë, fëmija e abortuar ringjallet me zorrët e tij, pra me ato që siç ka pas në këtë botë kur është abortuar. Dhe me ato lidhet pavullnetshëm normalisht. Ë? Abortimi pavullnetshëm normalisht. Abortimi pavullnetshëm sepse ky që është i vullnetshëm, ky është mëkat dhe ky është vrasje, konsiderohet domethënë ekzekutim në termat islam. Thotë do t'i ngjitet nënës vet, do ta tërheqi për xhenet. Kështu që nuk ka vend, domethënë për një pikëllim le të themi të thellë
tek i cili njeriu humb vet dijen apo mallkon veten apo edhe s'ka më kuptim apo të gjitha pastaj nuk kanë mshije. Gjëja tjetër që është shumë interesante të kuptojmë është se ne nuk dim urtësitë e Zotit edhe në fëmijët tan. Pra ne themi po i rrisim, po edukojmë, po një Zot e di se si do të jenë. Sa prindër sot janë bërë pishman dhe s'kan dashur që fëmijët e tyre të jetonin dhe të vinë në jetën e kësaj bote. Nga që kanë përfunduar në botën e krimit, nga që kanë përfunduar në botën e, le themi, drogës, nga që kanë përfunduar në botën e punëve të kësia. Jo, më shumë po kanë përfshirë gjithë familjen, pastaj problematika. Sa prindër kanë thënë, "Morë ky më mirë mos kish ardhur në jetë." Sa prindër kanë mallkuar fëmijët e tyre, sa prindër ngrenë duart kundër fëmijë, sa prindër po ndëshkohen nga fëmijët e tyre. Për këtë arsye i tha, "Ky fëmijë po të jetonte, do t'i kthente prindrit në mosbesim." Pra ky fëmijë po të rritej, po të kishte jetë, do të detyronte prindrit e tij që të linin fen dhe besimin. Atë çfarë ka ndodhur në këtë rast? Fëmia fitoi xhenetin. Prindrit ishin të mirë xhenetli. Po edhe durimi i madh me vdekjen e fëmisë, shpërblimi është shumë i madh etj etj. Pra nganjëherë ndodhin gjëra, për shembull, një aksident. Dhimbja është e madhe, po ne nuk e dimë se kush ka qenë sekreti i Zotit. Se edhe këtu faktikisht ndodhi si aksident. Ai gjujtit, ai vdiq. Si aksident ndodhi, mirë po faktikisht aty kishte urtësi të Zotit dhe Zoti faktikisht po përgatiste, më thonë sa kështu le të themi, një plan shumë më të mirë dhe një projekt shumë më të mirë për prindrit se sa plani i tyre për fëmijën që do arrisim, do martojmë, do të kemi dhe ne nipër e mbesa, tani i humbur është ai që humb xhenetin. I humbur është ai që humb xhenetin dhe i fituar është ai i cili fiton xhenetin. Kështu që në fund fare rezultati kështu duhet të bërë, domethënë. Ndërkohë, ngjarja e tretë duket prapë mes raportit prind-fëmijë, por se po themi në kahje të kundërt, pra dy prindër të cilët ndrojnë jetë përpara fëmijëve të tyre dhe i lënë fëmijët jetim, po ndërkohë devotshmëria e tyre, po themi punët e mira të tyre ndikuan që edhe mbarvajtja e jetës së fëmijëve të tyre të ishte e mirë. Ato thotë që nëse jemi ne devotshëm, nëse kujdesemi për devotshmërinë tonë, për po themi ambienti familjar, edhe nëse ndrojmë jetë, edhe nëse fëmijët ngelen pa mbështetje dhe pa prind, jeta e tyre do jetë, po themi, nën kujdesin e Zotit, nëse më themish. Sikur Zoti neve po na thotë, ju bëni të mirë për veten tuaj dhe jetoni me halal. Se çfarë ndodh në jetën tonë? Ne mund të jemi besimtarë dhe mund të jemi shumë të mirë në përkushtimin ndaj Zotit. Mirë, po frika për fëmijët, si ti lejmë, çfarë do ju lejmë, na bën ndoshta ndonjëherë që të bëjmë shkelje në emër të kujt? Në emër të fëmijëve. Dhe kjo është e natyrshme, Zoti kështu e ka gatuar njeriu. Pra, ne kemi thënë edhe herë tjetër, nuk ka gjë në këtë botë që do të dikë mbi veten e tij siç don prindi fëmijën e tij. Ai kënaqet kur e shef fëmin mbi të. Kjo bën prindin që ndoshta meraku i madh për fëmijët të bëjë dhe shkelje ligjore apo shkelje fetare. Zoti sikur po na thot, ju jetoni ashtu siç duhet dhe rregulloni raportet e tua me Zotin. Dhe pjesën tjetër e ka Zoti në dorë. Ai që u kujdes për ne, për të arritur këtu ku jemi sot, do të kujdes edhe për fëmijët tanë. Pra, nëse do që Zoti t'i ruaj fëmijët, nëse do që Zoti t'ua bëjë jetën e tyre mbar, bëu ti i mirë. Ta, o emma al-gjidaru fa kane l'ugulameni jetimeni fil medineti o kane e buhu ma saliha. Muri që regulluam ishte pronë e dy fëmijëve të vejgjëlë, jetim, babai i tyre ndroi jetë, po ka qenë njëri i mirë, ishte njëri i mirë. Pra Zoti tani po ja sjell mbar fëmijëve se babai ishte i mirë, se prindi ishte i mirë. Për këtë arsye ne, për shembull, kur na ecë mbar, ndoshta mund të jetë kjo shkak i një lutje që mund të kenë bërë gjyshrit apo stërgjyshrit tan për ne. Dhe ne nuk i dim sekretet e Zotit. Ndoshta dikush përpara shumë ka qenë i mirë dhe Zoti po e shpërblen brez mbas brezi. Kështu që mirësia shpërblehet dhe Zoti nuk e humb mirësinë, pavarësisht se duket sikur s'po shpërblehet, po faktikisht tek Zoti nuk humb asgjë. Kur Zoti shpërblet për gjithë mesazhet dhe mësimet që nxorëm nga kjo histori. Dhe më këtu e mbyllim takimin e sotëm, kishim plot mesazhe dhe plot urësi në këtë ngjarje, edhe pse në mesin e tyre kishte po themi dramacitet, pra kishte po themi njerëz që humbin jetën apo dhe situata të vështira. Zoti shpëlqen andoj që të mirë të takoheshim. Selam aleikum.